Nga data 3 janar, çdo person që dëshiron të futet në territorin e Kosovës duhet të ketë certifikatën e vaksinimit me 2 doza anti-Covid. Ky ishte një preventiveve të fundit të marrë nga qeveria Kurti gjatë dhjetorit 2021, në kuadër të masave dhe kufizimeve ndaj pandemisë. Shtetasit kosovar apo ata me leje qëndrimi në Kosovë, të cilët nuk kanë një certifikat vaksinimi për 2 doza apo një dozë plus dëshmi që kanë kaluar Covid, do të mund të vaksinohen pranë ekipeve të lëvizshme mjekësore të vendosura në pikat kufitare në Vërmic, Merdare dhe Ujbardh, Hani e Lezit, si dhe në aeroportin e Prishtinës Adem Jashari. Nga paraqitja e këtyre dëshmive përjashtohen udhëtarët që kalojnë tranzit në Kosovë dhe nuk qëndrojnë më shumë se 3 orë, shoferët e transportit ndërkombëtar që duhet të zbatojnë protokollin e mbrojtjes Covid, diplomatët si dhe fëmijët nën 12 vjeç. Numri i rasteve aktive me Covid-19 në Kosovë ka njohur një rritje të lehtë duke shkuar në 509 raste, ku 29 janë qytetarët pozitiv që kanë rezultuar vetëm gjatë testeve në 24 orët e fundit. Aktualisht, Prishtina ka numrin më të lartë të rasteve aktive.